Përshëndet, jemi ishemi live në Balkan, në BC News, unë jam Linda Karadagu. Do të fillojmë sot me atë që ka qenë në fakt lajmi i 24 orëve të fundit dhe që ka shkaktuar kaq shumë reagime, jo vetëm në Kosovë, por deri në instanca të tjera të larta, vendet e kuintit, shtetet e bashkuara, fuqitë e mëdha të Evropës dhe sigurisht bashkimi evropian dhe shoqatat e gazetarve. Bëhet fjalë për një vendim të autoriteteve të Kosovës të qeverisë më sakt, të cilat kanë mbajtur në fuqi vendimin për pezullimin e licencës së televizionit Klan Kosova. Do të ndjekim një kronik për këtë dhe pastaj do ta diskutojmë me të ftuarin ton nga Prishtina. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka hedhur poshtë ankesën e Klan Kosovës për shfuqizimin e pezullimit të certifikatës së biznesit të televizionit privat më 28 korrik. Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve vendosi të premten se Agjencia Kosovare për regjistrimin e bizneseve kishte vepruar në përputhje me ligjin kur e pezulloi certifikatën e biznesit të Klan Kosovës. Ministria e Industrisë njofton opinionin publik se Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve ka marrë këtë të premte vendim për refuzimin e ankesës së shoqërisë tregtare Klan Kosova SHPK. Vendimi i komisionit e përmbyll këtë rast brenda ministrisë, ndërsa pala ankuese gëzon të drejtën për ta parashtruar pa di në gjykatën kompetente. Më 14 qershor të këtij viti, Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë në Kosovë ngriti një kallëzim penal ndaj shoqërisë tregtare Klan Kosova me pretendimin se në certifikatën e biznesit në kohën e ndërrimit të pronarve, vendbanimi i pronarve të rinj figuronte PEI Serbia dhe Gjakov Serbia. Në njoftimin e ministrisë thuhet se fakti që përfaqësuesit e Klan Kosovës SHPK pas kaq shumë vitesh kanë nisur hapa për korrigjim vërteton se biznesi në fjalë e kishte kryer shkelin e konstatuar nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve dhe se vendimi për pezullimin e certifikatës së biznesit ishte marrë në mënyrë të drejtë. Mbi këtë vendim të qeverisë së kurtit kanë reaguar vendet e kuintit dhe Bashkimi Evropian. Ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara, si dhe Bashkimi Evropian në Kosovë, kanë shprehur shqetësimin e tyre të thellë për vendimin e sotëm të ministrisë ku konfirmohet pezullimi i licencës së Klan Kosova. Revokimi i licencës së çdo media është një hap i rëndësishëm që kërkon shqyrtim rigoroz. Liria e shprehjes dhe informimit janë tipare thelbësore të shoqërive demokratike. Presim një proces të drejtë dhe transparent ligjor për zgjidhjen e situatës, thuhet në komunikatën e Quint. Reagim ka bërë edhe shoqata e gazetarëve në Kosovë. Në deklaratën e tyre thuhet se vendimi i lëvizjes vetëvendosje për të mbyllur Klan Kosovën sjell mbylljen e një media nga qeveria për herë të parë që prej përfundimit të luftës në vend. Shoqata e gazetarëve në deklaratën e tyre thon se kjo është goditja më e rëndë që i bëhet lirisë së medias në Kosovë. Qendra Europiane për Lirinë e Shtypit dhe Medias ka shkruar në Twitter se janë të tmerruar nga vendimi i Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë në Kosovë për të mbyllur median më të madhe në vend. Ramush Aradinaj, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka shkruar në Facebook se Albin Kurti duhet heqë dorë nga ky vendim i çmendur, pasi Kosova nuk është Kore e Veriut. Memli Krasniqi, kreu i PDK-s, ka shkruar në Facebook se vendimi për mbylljen e Klan Kosovës kërcënon vlerat demokratike dhe se nuk mund të lejohet që diktatura të kalojë. Edhe Lumir Abdixhiku ka dënuar këtë sulm të qeverisë Kurti duke e konsideruar atë një sulm propagandistik pasi pushteti kërkon të nxisë krizë dhe frikë. Do të lidhemi me Melhazim Kocin në Prishtinë për ta diskutuar këtë çështje. Është konsulent i medias dhe është një orë shumë i mirë i saj. Zoti Melhazim, përshëndetje. Përshëndetje nga Prishtina. Faleminderit shumë që jeni me ne sot në Ballkan. Unë do doja më një herë të filloj me këtë që ka qenë në fakt çështja e fundit e 24 orëve të fundit dhe ka ngjallur shumë reagime. Pra, vendimi i qeverisë për të mbajtur në fuqi pezullimin e licencës për Klan Kosovën. Si e gjykoni ju? Pezullimi i çfarëdo licence të cilit do media nuk është lajm i mirë, sidomos për demokracinë e re, siç është kjo jona në Kosovë. Është mesazhi kesh për që i dërgohet ndërkombëtarëve, por unë besoj se do të i kalohet, sidomos nëse kjetë parasysh një nga reagimet që ju pak më parë i transmituat, dhe një prej tyre ishte reagimi i Quintit dhe i zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë. Në te post tjera shtuaj se vendimi është jo proporcional, që do të thotë se nëse e interpretojmë formulimin jo proporcional, do të thotë se nuk përjashtohet mundësia që të ketë pasur parregullsi
nga ana e Kran Kosovës, por se vendimi për pezullimin e licencës është ekstrem. Mendoj se tjetër, në këtë kumtes të krintit do të thotë kërkohet që çështja të zgjidhet mbi baza ligjore në formë të drejtë dhe transparente. Unë besoj se në këtë drejtim dhe në këtë formë, kjo çështje fatkeqe do të i kalohet në një afat optimale. E kuptoj. Ndërkohë, për të kaluar në planin politik dhe në çështje që kemi kaq kohë në fakt që i diskutojmë, duket që ka, është e qartë tashmë që ka një ngecje të dialogut Kosovë-Serbi, ka një ngecje të zbatimit të asaj që u dakordua në Ohër dhe është kaq e rëndësishme, sepse Serbia de facto njeh Kosovën duke njohur simbolet e saj shtetërore dhe për të mos hyrë më tej në çka përmban ajo marrëveshje. E gjitha është për shkak jo thjesht të krizës së veriut, por për shkak të një sekuencimi krizash që përsëriten për një arsye ose për një tjetër her pas here. Si e shikoni vazhdimsin? Pra, çfarë mundësie ka që të rikthehen palët në dialog për zbatimin e asaj që është dakorduar në Ohër, por jo vetëm, edhe për marrëveshjet e Brukselit? Unë mendoj se që nga fillimi do të thotë që nga Ohri, Serbia ka bërë të qartë që nuk është interesuar për këtë marrëveshje, rrjedhimisht edhe refuzoi në shkrimin e saj në Ohër. Është për të habitur pak pse para kosovare nuk tregon interesim më të madh për ta jetësuar atë aq sa është e mundur nga ana e saj, dhe këtë nuk e kuptoi. Mendoj se keni të drejtë kur thuani se marrëveshja është në krizë, mendoj se gjasat janë fare të vogla që ajo të avancojë. Duhet ndërhyrje e fuqishme e dikuj tjetër, do të thotë, ky format i tashëm që udhëheq Bashkimi Evropian përmes zotit Borrell dhe Lajçak nuk është duke u treguar efikas, palët nuk janë të interesuar, dhe Uradi nuk është interesuar për këtë marrëveshje, dhe unë këtë e kuptoj, sepse kjo marrëveshje është e favorshme për Kosovën, e dërgon Kosovën në organizata ndërkombëtare madje deri në NATO. Kosova është dashur të bëjë më shumë, mos krijoj pretekste për Serbin që ajo pastaj t'i shfrytëzoj për ta minuar marrëveshjen, dhe kjo është strategjia e Beogradit deri më tash, t'i shfrytëzon pretekstet që i ofron para kosovarës, siç ishte rasti tabelave në tetor, pastaj dërgimi i kryetarëve të komunave në ndërtesat me përcjellje të policisë. Ajo këtu i shfrytëzon si pretekste për ta minuar marrëveshjen. Unë mendoj se nëse dëshirohet ecje përpara, duhet ndryshim i formatit ose ajo që e ka propozuar kryeministri Rama, do të thotë jo konferencë siç e ka formuluar ai, por ai e ka shpjeguar duke thënë se është ndrymi formatit, ngritje formatit, kyçje e kancelarit Scholz dhe presidentit Macron, eventualisht edhe Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë së Madhe. Ky do të ishte një format i cili mbase do ta nxjerrte nga kriza, do ta nxjerrte nga balta momenti dialogun i cili nuk duket se në këtë format mund të ketë sukses. E kuptoj. Do doja që të qëndrojmë edhe pak këtu. Pra, ajo që po thoni ju, dhe në fakt që mbështetet në atë që ka propozuar kryeministri i Shqipërisë, është që të jetë një format ku në fakt nga le të themi liderët teknik të Bashkimit Evropian të kalojmë në udhëheqësit politik të saj, pra të vendeve kryesore të BE-s plus Shtetet e Bashkuara që janë kanë një rol sigurisht të pazëvendësueshëm. Sa e mundshme është kjo në vjeshtë, sepse tani u mbyll, le të themi ky sezon, qoftë krizash, qoftë negociatash. Çfarë mundësie ka që të shkohet drejt këtij formati në vjeshtë? Tani unë nuk jam i sigurt se kjo është e mundur të jetë sot, sepse pala serbe me gjas do ta kundërshtonte një format të tillë i cili do të ishte shumë i favorshëm për Kosovën, sepse do të bënte përfshirjen e Shteteve të Bashkuara në dialog drejt për drejt. Ata deri më tash janë vetëm mbështetës, do të thotë nuk janë të përfshirë direkt në bisedime. Pastaj është edhe një problem tjetër. Dialogu në Bruksel është i aprovuar nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Nuk jam i sigurt nëse duhet vendim tjetër i Kombeve të Bashkuara, apo nëse Bashkimi Evropian këtë veprim që sugjeron kryeministri Rama mund ta bëjë pa një vendim të ri të Kombeve të Bashkuara. Por gjithsesi ideja është e qelluar dhe unë mendoj se para kosovare duhet ta mbështet nëse i kërkohet një gjë e tillë, sepse përfshirja kancelarit Scholz, presidentit Macron dhe eventualisht një përfaqësues të lartë
në gjasë së zotit Blinken në bisedime, është shumë e favorshme për Kosovën. Mund të jetë problem mund dal nga pala serbe, e cila në raste të tilla zakonisht ka kërkuar përfshirjen e Rusisë, që në këtë rrethana nuk është e mundur për shkak të luftës në Ukrainë. Pavarësisht nga kjo, besoj se ky do të ishte një impuls dhe mbase për mendimin tim e vetmja mundësi që ky dialog të quhet përpara. Në të kundërtën, nëse nuk bëhet ky reformatim, unë nuk pres asgjë, sepse Bashkimi Evropian nuk ka as kredibilitet, as potencial, as besueshmëri që të çojë përpara këtë dialog, për vetë faktin që brenda rradhëve të veta ka 5 vende që nuk kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe që bën që Bashkimi Evropian të ketë qëndrim neutral në raport me statusin e Kosovës, dhe kjo pastaj krijon probleme në dialog. E qartë. Unë do doja në fakt vetëm t'ju thosha edhe një lajm më të fundit para se të vazhdojmë bisedën bashk. Në fakt kemi reagimin e parë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në lidhje me çështjen e Klan Kosovës, pra pezullimin e licencës, dhe ai thotë: Kosova ka 468 biznese të regjistruara, për të cilat aktiviteti primar është media dhe 114 kompani, të cilat janë të licencuar janë audio dhe audiovizuale. Që të ndiqen rregullat e regjistrimit është një detyrim ligjor, jo një teknikalitet, thot Albin Kurti. Dhe që të respektohen rregullat të tilla kundër një dhunuesi, violator e thot ai sepse kanë anglisht, kundër një dhunuesi të vetëm, pra kundër dikujt që i ka shkelur ose shkel, si më saktë të themi, kundër këtyre rregullave, nuk do të thot që është kërcënim për pluralizmin e mediave. Pra dhe njëherë thot që të zbatohen rregullat të tilla kundër një shkelsi të vetëm nuk ka të bëj asgjë me kërcënimin e pluralizmit medial. Rikujtoj që është pikërisht kjo fjali që thuaj në deklaratën e vendeve të Kuintit dhe të sigurisht ku janë edhe Shtetet e Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian, është deklarata e tyre mbrëm, pra deklarata e Kuintit dhe e Bashkimit Evropian, ku bëhet fjalë pikërisht për këtë kërcënim ndaj pluralitetit të mediave. Përgjigja e ritheksoj e kryeministrit të Kosovës, që sapo ka ardhur, thotë që zbatimi i rregullave të tilla kundër një shkelsi të vetëm nuk ka të bëjë fare me kërcënimin e pluralizmit medial, sipas Albin Kurtit. Pra, është nuk duket ajo që po thoshit ju, zoti Melazim, nuk duket që ka ndërmend që të marr parasysh atë që kërkonte Kuinti edhe Bashkimi Evropian. Rikujtoj për shikuesit tanë që Kuinti është një grupim i vendeve kryesore Shteteve të Bashkuara, Franca, Gjermania, Italia, Britania e Madhe, janë këto vende që përbëjnë Kuintin, janë fuqit kryesore, le temi, amerikano-evropiane, dhe qëndrimi tyre është gjithmonë shumë i rëndësishëm. Kalojmë tek... Po. Mendoj se tani çështja nuk është çështja e Klan Kosovës, nuk është në çështje politike, tani ajo ka kaluar në procedurë ligjore, gjyqësore, dhe besoj se aty do të zgjidhet në frymën që ka kërkuar Kuinti dhe zyra Bashkimit Evropian me sedinë në Prishtinë. E kuptoj. Zoti Melazim, edhe një pyetje kam për ju. Opozita në Kosovë po kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Ndërkohë, në Serbi kemi protesta që vazhdojnë të mbahen. Janë Serbia kundër dhunës, vazhdojnë të mbahen në Beograd dhe në qyteza dhe qytete të tjera të mëdha të Serbisë, duke që mund të kemi edhe ndryshim të interlokutorëve ndoshta nga vjeshta. Çfarë impakti do të kishte kjo për dialogun Kosovë-Serbi nëse kemi ndryshime në Prishtinë dhe Beograd? Pra, për ta thënë më thjesht, nëse nuk është Kurti kryeministër në Prishtinë dhe nëse nuk është Vučić president në Beograd, çfarë ndryshon? Tani unë e kam vështirë të parashikoj një gjë të tillë, sepse nuk më duket shumë reale që në vjesht në Beograd mos jetë president Vučić dhe në Prishtinë kryeministër Kurti. Mund të vetëm do, por nuk më duket reale. Më duket që nesër këtu në Prishtinë vjen një delegacion i Shteteve të Bashkuara, delegacion shumë i lartë, i kryesuar nga Derek Chollet, po. Chollet, dhe mendoj se nuk është vizitë e rëndomt, dhe sinjalizon shumë shka në këtë drejtim që ju thatë.
kam përshtypjen se fakti që ky ekip është i përbërë nga njerëz të Pentagonit dhe jo të State Departamentit se t'ju përkë, sepse t'ju përkujtoj Derek Chauvin tash nuk është në State Departament, ai ka kandiduar në Pentagon. Është në sekretari mbrojtjes. Ashtu. Prandaj mendoj se ata vijnë këtu për çështje sigurie. Ata duke se kanë vlerësuar se situata në Kosovë mund të përshkallëzohet. Dhe prandaj vijnë në një nivel kaq të lartë. Mendoj se mesazhi i tyre do të jetë që Kosova të ketë mirë kuptim dhe të ketë kujdes që mos t'i ofrojë Serbisë ndonjë pretekst për përshkallëzim të situatës në veri, për shkak të një konteksti më të gjerë gjeopolitik, i cili nga njëherë nuk kuptohet mirë në Prishtinë, kam përshtypjen, tu kam fjalën për luftën në Ukrainë. Çfarë do them? Kam përshtypje se ata ende llogarisin me zotin Kurti në Prishtinë dhe Aleksandar Vučićin në Beograd, por tash nuk kanë më, kjo është bindja ime, nuk është më në plan të parë marrëveshja franko-gjermane, por ruajtja e status quo-s për mos pasur përshkallëzim të situatës dhe unë vizitën e nesërme të këtij delegacioni të lartë amerikan e shoh në këtë aspekt. Pra është sinjal se situata është duke u përkeqësuar dhe mbasi ne nuk kemi informacionet mjaftueshme se në çfarë niveli të rrezikut është ai përshkallëzim i mundshëm që anticipohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj se ata tani do të koncentrohen në punën me Kurtin dhe Vučićin, por duke pasur kujdes që në plan, duke pasur në plan të parë sigurinë, ruajtjen e status quo dhe jo më marrëveshjen franko-gjermane e cila duke u zbehur dhe duke rënë në plan të dytë. E kuptoj. Zoti Melazin, faleminderit shumë që ishit me ne sot në Ballkan. Faleminderit shumë. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit. Mishte mi isha me Melazim Kocin, është konsulenti medias nga Prishtina, njohët shumë i mirë i zhvillimeve në Kosovë dhe në rajon. Ndërko, fillova ta përmend në fakt, por ka pasur sot disa deklarata interesante të presidentit të Serbis, Aleksandar Vučić, ka folur sigurisht për kryeministrin e Kosovës Kurti, ka folur për NATO-n, ka folur për futjen e Aleksandar Vulin, shefit të BIA-s në listën e zezë amerikane, dhe sigurisht ka folur edhe për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Ndjekim materialin vazhdim. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi për mediat në Beograd se dëshira e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti është të fusë Serbinë në një konflikt me NATO-n. Vučić deklaroi se ka folur në telefon me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan dhe sipërket vendimit të Ankaras për t'i dhënë drone Bayraktar Kosovës. Presidenti serb deklaroi se ka shprehur shqetësimin e tij mbi këtë gjë dhe tha se kjo lëvizje është në kundërshtim me të drejtën publike ndërkombëtare dhe rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Veprimi i Turqisë bie ndesh me rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Populli i NATO-s e di këtë gjë, Stoltenberg e di këtë gjë dhe të gjithë të tjerët e dinë. Kam biseduar me presidentin turk, ai më tha që së shpejti do të jetë në Serbi dhe do të kemi mundësinë që të diskutojmë më tepër. Presidenti i Serbisë komentoi sërish vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të shpallur non grata Aleksandar Vulin, drejtorin e Agjencisë për Siguri dhe Informacion në Serbi. Vučić deklaroi se kjo lëvizje e Washingtonit është një lloj mesazhi për atë vetë. A është ky një mesazh për mua? Sigurisht që është. Nuk kam asnjë lloj dyshimi, por çfarë duhet të bëj unë? A duhet të gjunjëzohem në mënyrë që të qëndroj në pushtet edhe për 3 apo 4 muaj më gjatë? Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia nuk qeveriset nga amerikanët, pavarësisht respektit që vendi ka për Washingtonin. Presidenti serb deklaroi se Beogradi zyrtar e sheh Amerikën si një superfuqi, ashtu siç sheh dhe Kinën, Rusinë apo Evropën. Dhe në fakt do të mbesim edhe pak në Kosovë, por të herë kemi diçka vërtet interesante edhe fani, pra edhe për të qeshur dhe bëm pjesë në ato skena që shohim her pasere në këto parlamente tona balkanike. Pamje që po shini në ekran në fakt është deputeti i vetë vendosjes, Jahja Kokaj, i cili bën gjimnastik në parlament, si që edhe po e shihni. Dhe nuk harron asnjë element të gjimnastikës, në salën plenare, aty ku është tempulli i njerëzve të zgjedhur nga populli, sigurisht që Zoti Kokaj nuk është zgjedhur aty për të bërë gjimnastik të trupit,
por gimnastik të mendjes për të dhënë zgjidhje, për të ofruar ligje, projekt ligje, për të diskutuar, për të kundërshtuar nëse duhet, ose për të mbështetur nëse duhet. Por, zoti Kokaj si duket e bën her pas here këtë gjë dhe ka rënë edhe pre e kamerave të gazetarve, të cilët e kanë filmuar, shikoni, madje edhe vë edhe këmbën mbi ulset, aty ku ulen deputetët në salën e parlamentit të Kosovës. Dhe, sigurisht, mbasi ka bërë gjimnastikën, ulet në vendin e ti, ndërkohë që deputetët e tjerë komunikojnë, reagojnë, komunikojnë me njëri tjetrin, koordinohen, zoti Kokaj ka primare, si duket, gjimnastikën, jo mendore, gjimnastikën trupore, në rastin tonë, si që edhe e pamja. E shohim edhe njërë pamja se është vërtet interesante për ta parë se si mund bëhet diçka e tillë në salën e parlamentit. Zoti Kokaj sigurisht mund ta bëj ka palestra, ka vende, mund të bëhet në shtëpi, por sala e parlamentit të lë vërtet një shije të keqe kur e shikon. Dhe do të kalojmë në Shqipëri ku sigurisht turizmi është shumë i rëndësishëm, vazhdojmë të jemi në kulmin e turizmit në këto ditë vere që nuk janë më në ato temperaturat e tmerrshme që kaluam, por janë një verë simpatike, një verë e bukur, ashtu si që jemi mësuar të jetojmë dhe të përjetojmë. Dhe pikërisht për turizmin do flasim, por për turizmin kulturor këtë herë. Muzeun e Krujës, që është sigurisht nga më të vizituarit, është muzeu i heroit ton kombëtar Gjergj Kastriotit, kështu që është vërtet një nga ato që sjell tërheq vëmendjen e turistëve, sigurisht edhe shqiptarëve, po edhe turistëve të huaj në veçanti. E ndjekim. Rreth 50.000 turistë gjatë këtij shtatëmujori kanë vizituar muzeun në qytetin e Krujës. Drejtuesi i muzeut, Media Fizi, është shprehur se ky është një muaj i suksesshëm dhe turistët vijnë nga disa shtete të ndryshme të botës. Ne gjatë kësaj periudhe afrohemi ke 50.000 vizitorë dhe shpresojmë që besoj që deri në fund vitit mund të arrijm dëshimin deri 100.000 vizitorë vetëm në muzeun e Beut. Vizitorët janë nga vende të ndryshme, po kemi parë që ka shumë spanjoll, ka italian, kuptohet se edhe polakët janë në numër shumë të madh dhe tashmë Shqipëria është destinacion i mirë fill për vizitorët që vinë që largohen nga Polonia për të bërë pushime në vende të ndryshme të Evropës. Edhe përshtypja e tyre është shumë e mirë, si për qytetin e Krujës, ashtu edhe për muzeun. Edhe vizitorët të vendit apo të Kosovës preferojnë muzeun. Me thonë drejtë, më ka pëlqyer më shumë se e kanë marrë senet mirë historinë edhe taman me posh. Kishka shë edhe turisti, edhe një veç plazhe, senet, po ki taman edhe histori me posh. Po taman krenor së i shqiptarë. Më ka pëlqyer ato punimet që ishin me historinë e Skënderbeut. Monedat e ma pashmë si... Zë gjë e rujtër mirë, sa ma të mirë dhe i përgëzoj edhe Shqiprinë që ka ditë dhe ka mujtë me i rujtë se është po shumë e gjatë. Turistët kanë sfiduar temperaturat e larta të ditëve të fundit dhe largohen me përshtypjet më të mira për muzeun dhe qytetin historik të Krujës në tërsi. Jam nga Danimarka, po qëndroj këtu për 2 javë. Është shumë bukur dhe shumë nxehtë këtu. Oh, yes, it is first time. Po, është hera e parë që vinë në Shqipëri, është vërtet shumë bukur. Ushqimi mirë, njerëz të mirë dhe po e shijojmë shumë. Turistët vizitojnë dhe njihen me pazarin karakteristik të Derexhikut me relikë nga koha e Skënderbeut, ndërsa muzeu etnografik dhe kulla e Sahatit janë në rikonstruksion. Edhe me Krujën tonë të bukur, ikonike, që është thelb i historisë sonë kombëtare, do ta mbyllim edhe Ballkanin për sot. Ne do të qemi përsëri bashkë të hënën, unë ju lë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars. Ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë, abcnews.al. Miru pafshim, shihemi të hënën.